ne shënimet sakt, atë jam i sinqert, nuk e kemi se sa është kostoja e vjedhjeve të tilla. Na po punojmë bashkarisht me Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme, themi që të parandalojmë vjedhjet e tilla. Bisedat e fundit që i kemi pasur me ekspert SPOK-u nga sa i përket shokteve që ju i përmendët dhe kablove të rrymës, po mundojmë të gjejmë materiale të cilat do të jenë jo do ta kryjm punën e till, por që natyrisht nuk do të ketë një leverdi di kusht i vjedh. Me thonë në atë aspekt në mënyrë shumë vrasë është ajo, por po bise po flasim për në vend të shokteve, themi të shokteve të metalta, të kemi shokte vetëm mbulesën e shokteve që janë të plastikës, e cilat natyrisht e mik i përmbushin gjitha kriteret e tilla, dhe natyrisht e mik kablot elektrike në vend të kablove të bakrit, të zëvendësojmë ndoshta me kablo alumini apo me tjera, por prapër çështje ekspert. Ekspert kanë propozuar, po flasim në mënyrë shumë të hapur, ekspertët e ndryshëm kanë propozuar mënyra të ndryshme se si ti i kim kësaj. Unë besoj se pas vendosjes edhe të infrastrukturës shtese që nuk kupton pikat e stacionet e shitjes së karburanteve, motelet e ndryshme e tjera, që ajo çështje do zvoglot mos të modhe, për shkak se do të ketë shumë çarkullim shumë më të madh nëpër autostradë, kështu që edhe vjedhja, themi do kesh përdorimet e tilla do zvoglohen, por natyrisht themi që edhe Ministria e Punëve të Mbrëmshme do të bëj punën e vet në mënyrë shumë më të mirë. Projekti për partneritet publiko-privat është i gatshëm, në realitet na jemi vetëm në rishqyrtimin e atij projekti, a do të ndryshojë diçka apo jo. Bashkëpunim me Ministrinë e Financave, besoj shumë shpejt do ta kemi një shpallje publike dhe do të vlerësojmë oferta të ndryshme për ato pika.